Gjitha të si prishet shefi. O Fero, gang gang. Shefi. Ato më shefën për juve, unë si më shefi. Juve ju rritët i ti mu keshi. Qfar ngjyra? Ngjyra brek me pate, a pate breka spate, a pate vesha spate, a pate. As pate, qka ke bo në tel? Mos kallzo se O gagja, o me gallu. Është e qetë më thënë. E, ulu herë, ulu herë të pyes për njënë. Ulu herë. Ulu herë. Ule pak muzikën. A se si Ore. vete si pestu, ja ti me Ore, të o ti horok. goce, ngjoj herë. A, shiko, Du me e pyet. shu i A ke ngju në herë në një emër Gaxha? Τι λέει τώρα. Ε, Έχει sorry, αλλά ανασταλεί για 10 λεπτά. na kanë nxjerr diçka këtu që më duket se na kanë bllokuar, nuk e di. Qa kanë nxjerrë më? Ë, është problem. Δεν μπορούμε, ναι. Να, ναι. Janë ato. Po, ma. e, po ju, θέλει. o goca, më Okej. fali minut. Po ju më dha kërceni pak më qetë i qifsha robt, ju i qini rob fare muhabetit. Shpjegoj edhe kësaj edhe greqisht. Greqisht, ë? Ναι. Λοιπόν, μας παρασένει η μουσική. Τέλος Ναι. πάντων. Po ju pak me frena i qifsha. Si na tra bëj translate. Για, πε, για Do të sjellim atje vllai. Λέει αυτό μας είπε. Τι κάναμε δηλαδή. Όχι, ότι καλά το παραγορέψαμε αυτό. Σιγά δεν κάναμε τίποτα. Πού να μας Σιγά. δει να χορεύουμε κανονικά, όντως. Po za këto jam është një pyetje shumë e lezetshme. Ναι, μήπως να κλείσουμε και να Αναστάσια. ξανα... Έχουμε φάει περιορισμό. Να Τώρα- κλείσω ένα Α. λεπτό και να ανοίξω σε ένα λεπτό. Αναστάσια, για να Κάριν, φύγει ο πήρα, τον περιορισμός. Τζο. Fal një sekond, fal një sekond. Dëgjoj se na kanë nxjerr këtu, na ka bllokuar. Ta mbyllim edhe të Mbyllë futemi dhe hape prapë. dhe herë, okej, mbyllë dhe hape dhe herë. Okej. Ωραία, ωραία. Σε ένα λεπτό. Κλείστο. Okej, κλείστο. Atë kanë... A isha pyetje kam i bë valla. A është e vërtet që tanë pronarët e klubeve? Ja ngjoni, ngjoni varikari, nuk kam pse e them para, do ta ngjoni sa të vi. Si jam motrën valla. Ku më shko menja. E vërtet është të njoni. A thu, e vërtet a thash e them. O perde Santiliano, na i gjunja 4 metra perde. o. O perde Santiliano, na i gjunja 5 metra. Na myte me këto, thot. Or ngjoje tani intervistën në Pablo. Vetëm mistresat e Beratit nuk i përshëndes në herë, thot.